Atëre, sot patim një mbledhje me gjitha strukturat të drejtuese të Partisë Socialiste në gjithë qarkun Shkodër, ku patëm dhe kënaqësinë bashkë me sekretarin organizativ të prezantojmë zyrtarisht drejtuesen e re politike, koordinatorin e re politike të Partisë Socialiste në Shkodër, ministren shoqen tonë Dona, e cila jam e bindur që me, pavarësisht se është e re, jam e bindur që me shkatësinë e saj, edhe me këtë eksperiencë që ka pasur në këtë fushat, do ditë harmonizoj mirë interesat dhe të promove vlerat e dura të çdo socialisti shkodran, po pse jo, edhe duke zgjeruar partin, duke thithur element ri aq shumë të nevojshëm për këtë parti. Partia Socialiste, siç e shikoni, është në një tur jo vetëm të themi paraqitjes së drejtuesve të ri, po përkundrazi, ka hyrë dhe një proces analize elektorale që do t'i shërbejë riorganizimit të partisë. Ne jemi një parti që nuk do presim zgjedhjet për të qenë të organizuar, por gjatë gjithë kësaj kohe do të bëjmë organizimin e nevojshëm që të përballojmë edhe zgjedhjet vendore dhe zgjedhjet e përgjithshme kurdo që ato të jenë. Kështu që turi është i nevojshëm, diskutimet janë shumë të vlefshme, pavarësisht se mund të ketë pikpamje të ndryshme për sa i përket organizimit. E rëndësishme është që ne kemi frumë fituese dhe do të vazhdojmë ta përçojmë këtë mëtutje. Me që jemi këtu, në këmbim të dakordësisë së Partisë Demokratike për ndryshimet kushtetuese në organet e vendimit, është gati Partia Socialiste që të pranojë atë që zoti Basha kërkon për reformën territoriale? Partia Socialiste dhe Kryeministri Rama ka thënë edhe në kuvend gjatë hapjes dhe miratimit programit qeverisë që ne jemi të gatshëm të ulemi të dialogojmë me Partinë Demokratike. Dialogimi nuk bëhet me diplomacinë e megafonit, as me deklarata për shtyp. Dialogimi bëhet të ulemi në tryezë, siç kemi bërë reformën zgjedhore më parë, siç kemi bërë reforma të tjera. Ne jemi të gatshëm dhe Kryeministri tha, pavarësisht kanë pikpamjet e ndryshme që mund të kemi, qoftë reformën drejtësi, qoftë çështjen e reformës territoriale, qoftë edhe për problemet e reformës zgjedhore, nëse ata duan të adresojnë këto çështje, e mirë është fillojë një dialog. Dialogu zhvillohet në institucione, tashmë Partia Demokratike është në institucione, ne mirëpresim çdo kohë. Për përmbajtjen, është shpejt të flasim sepse ato janë produkti i dialogut në Tiranë, në tryeza politike. Shiron këto kjo atë që thot Sali Berisha për një pazarin e Sramës dhe Bashës? Nuk dua të hyj në akuzat që kanë ata me njëri tjetrin, është një problem i tyre i brendshëm. Partia Socialiste është e gatshme të dialogojë me Partinë Demokratike zyrtare kushdo që merr përsipër të përfaqësojë dhe që do të shprehë interesat e demokratëve për ato ndryshime që ata e mendojnë të nevojshme. Por negociatat dhe politikë bërja zhvillohen në institucione, ne jemi të gatshëm të dialogojmë në çdo kohë me ta.